Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Fillon zyrtarisht fushata në Maqedoninë e Veriut për zgjedhjet lokale të vitit 2025. Votimet do të mbahen më 19 tetor. Partitë politike dhe koalicionet kanë filluar aktivitetet e tyre zyrtare zgjedhore. Fushata, e cila startoi në mesnatë, do të zgjasë deri më 17 tetor në mesnatë. Pas kësaj do të hyjë në fuqi heshtja zgjedhore 24 orëshe, ndërsa raundi i parë i votimit do të zhvillohet më 19 tetor dhe raundi i dytë më 2 nëntor. Vetë qeverisja lokale është organizuar në 80 komuna dhe qytetin e Shkupit, i cili ka status të veçantë dhe përfshin 10 komuna me kompetenca të përbashkëta. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Shqipërisë kritikon cilësinë e gjykimit të gjykatës speciale në gjyqin ndaj shkrerëve të UÇK-s. Në intervistë për Klan Kosova, Edi Rama është i mendimit se themelimi i speciales është një histori insinuatash, duke komentuar dëshmitarët si aktorët e epokës së Miloševićit. Që këtu ka një devijim dramatik dhe është e gjitha një histori insinuatash e pambështetur në asnjë provë. Se përkundra janë mbështetur nga dëshmitar super qesharak që duken si aktor të epokës Miloševićit. Ndërsa nuk munguan kritika dhe ndaj linjës së ndjekur nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti mbi këtë proces. Në tryezën e dialogut janë X pika për të përmbushur. Kosova do t'i bëjë në mënyrë unilaterale dhe të shkojë përpara. Nuk ka rëndësi fare se çfarë bën Serbia, kur mos i bëf, s'ka asnjë problem. Por ama në rast se i bën Kosova dhe nuk i bën Serbia, atëherë me të drejtë i thot të gjithëve shkoni merr me Serbinë, që unë i bëra të mijat, unë du vendin tim. Kryetari i shkarkuar i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj ankimon shkarkimin në gjykatën kushtetuese. Ankimimi në gjykatë pezulloi automatikisht firmën e Edi Ramës për shkarkimin e kryebashkiakut, si dhe pengon mbajtjen e zgjedhjeve të reja në Tiranë. Sipas Veliajt, neni 62 nuk mund të zëvendësojë neni 115 të kushtetutës, por interpretohet në pajtim me të. Ai argumenton se shkarkimi pa shkelje të rëndë të provuar është i palishëm dhe antikushtetues. Këshilli i Ministrave miratoi vendimin për shkarkimin e Veliajt pas propozimit të miratuar nga Këshilli Bashkiak me argumentin se nuk është paraqitur prej 3 muajsh në detyrë. Ky veprim i Veliajt pezulloi shkarkimin si dhe pengon mbajtjen e zgjedhjeve të reja në Tiranë. Bota. Partia pro-europiane në pushtet në Moldavi fiton përballë bllokut patriotik pro-rus në zgjedhjet parlamentare. Me më shumë se 99% të votave të numëruara, Partia e Veprimit dhe Solidaritetit ka fituar 49.99%, krahasuar me 24.28% për bllokun patriotik. Shpërndarja e mbetur e votave sugjeron se Partia pro-europiane mund të sigurojë shumicën e nevojshme në parlament me 101 vende, duke shmangur kështu një koalicion potencialisht të paqëndrueshëm. Forcat e tjera që pritet të hyjnë në parlament përfshin Bllokun Alternativ, që është nominalisht pro-europian, dhe Partinë Tonë Populiste me përkatësisht 8 dhe 6.2% të votave. Sulmi armatosur në një kishë në Michigan. 4 persona kanë ndruar jetë dhe disa janë plagosur. Ngjarja ndodhi në Grand Blanc të Michiganit, ku një burr sulmoi një kishë të mbushur me besimtar, duke shkaktuar një bilans të rënd viktimash. Sipas autoriteteve lokale, sulmuesi identifikuar si Thomas Jacob Sanford, 40 vjeç, një ish marinc amerikan nga qyteti Burton, përplasi automjetin e tij përpara hyrjes kryesore dhe hapi zjarr me një armë automatike dhe më pas i ka vënë flakën ndërtesës. Policia njoftoi se 2 nga viktimat humbën jetën në vend si pasojë të shtënave, ndërsa 8 persona u transportuan me urgjencë në spital. Shefi i policisë së Grand Blanc Township, William Rennie, deklaroi në një konferencë për shtyp se ka ende persona të pagjetur, ndërsa operacionet e kërkimit dhe hetimeve janë në vazhdim. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.